Kryetari i Partisë Republikane Fatmir Mediu është mirëpritur në një takim elektoral nga banorët e shumë të fshatit Lekaj në zonën e Rogozhinës. Zoti Mediu i ftoi ata që të mos bien prej presionit që po bën maxhoranca ndaj tyre dhe opozitës, por të shfrytëzojnë votën e 21 qershorit si një mundësi që u siguron punë dhe të ardhme më të sigurt. Kërcënime kandidatëve për të tërhequr nga gara. Kërcënime votuesve që mos votojnë për opozitën. Kërcënime qytetarëve duke kërkuar që ti blejnë kartat e identitetit. Kjo është e turshme. Vota është liria jonë. Vota është digniteti ynë. Vota është mënyrë pa diskutueshme ardhmja jonë. Prandaj 21 qershori është moment shumë i rëndësishëm. Të gjykojmë në radhë parë për të thënë jo të keqes. Të frenojmë papunësinë. Të frenojmë varfërinë me votën tonë në 21 qershor. Nën motën ti vendosë jo varfërisë po punësimit, krye republikani Mediu ftoi banorët e kësaj zone të votojnë alternativen më të mirë me 21 qershor, që është partia republikane me numrin 13 dhe i kandidatin e së djathtës për bashkinë e Rogozhinës.